Prof, faleminderit shumë për kohën. Besoj keni pa ka qenë një debat i madh sa i përket titrimit të serialit Rrushe. Çu keni pa një gjatë tillë? Po, është një diçka e cila është e pritshme dhe është një diçka të cilën ne kemi bërë edhe më përpara. Kemi pasur transmetime të ndeshjeve të futbollit, të cilat kanë qenë ndoshta me të njëjtit pranar, po kur për me komentator të Kosovës për publikun e Kosovës dhe me komentator të Shqipërisë për publikun e Shqipërisë. Është një çështje e cila nuk ka të bëjë më me siç mendojnë disa me çështjet e standardit, po me dinamikat e zhvillimit të Shqipërisë, do të thënë me faktin se ne nuk po merremi, duke mos u marrë me standardin, me duke mos trajtuar në problemet të Shqipërisë, kemi lejuar që dinamikat e zhvillimit të Shqipërisë në Shqipëri dhe në Kosovë të jenë të ndryshme, të marrin në kahe të ndryshme, dhe këto janë problemet serioze të cilat mund të shpijen në këtë drejtim sa që një Shqipe e Kosovës të titrohet në Shqipëri dhe shpesher të ketë nevojë dhe për të kundër. Pse mendoni që shqiptarët e Kosovës dhe Shqipërisë nuk po munden që letë kuptohen me zvete? Për shkak se nuk jemi duke u marrë me çështjet e Shqipes. Do të thonë dikur janë duke ka një mendim se është bërë një herë një standardizim i Shqipes dhe ka është standardizuar dikur nga dikush dhe tashmë nuk ka nevojë të merremi me atë punë. Dhe shikoni se ka nevojë të merremi me atë. Kemi probleme të cilat i kemi në qarqë